Këshilli Kombëtar i Urdhrit të Infermierit të Shqipërisë ka shpallur fushatën e zgjedhjeve të përfaqësuesve të infermierëve për anëtar asambleje të Urdhrit të Infermierit të Shqipërisë. Fushata e zgjedhjeve ka filluar në datën 30 gusht dhe zhvillohet sipas ligjit dhe statusit të këtij institucioni. Ndalesa e radhës ka qenë qyteti i Shkodrës, nga ku presidenti i Urdhrit të Infermierit, Sabri Skënderi, mbajti një fjalim informues rreth këtij procesi zgjedhor. Kaloi më shumë se një vit dhe ne nuk po arrinim dot të regjistronim të gjithë fermierët. Problemet që lindën gjithandej, lindën edhe në Shkodër. Kishte mendime që mund të vemi, mund mos vemi, sepse kur del një ligj ka sa vështirësi për të kuptuar, edhe për të interpretuar. Ne në gjithë rrugën tonë kemi pas bashkëpunimin e ngushtë të Ministrisë së Shëndetësisë. Ajo që ne na ndihmoi Ministria e Shëndetësisë ishte që ajo bëri një marrëveshje bashkëpunimi që ja u nisi gjithë organeve të varësisë, drejtuesve që në zbatim të ligjit, asnjë profesionist nuk mund të ushtronte dot profesionin pa qenë regjistruar te urdhri profesional. Kjo ishte një zgjidhje shumë e mirë, që çik ngadalë po dha efektet e veta për krijimin e institucionit të urdhrit të fermierëve. Të gjitha procedurat do të jenë transparente, votimet do të jenë të fshehta, kandidatura do të shpallen në kohën e duhur. Ndërkohë kandidatët për president dhe zëvendës president dhe sekretar të këshillit rajonal dalin nga antarët e këshillit dhe votohen me votim të fshehtë. Mëtej mes datave 16-29 nëntor, të gjithë ata që duan të konkurrojnë për organet qendrore të Urdhrit të Infermierit të Shqipërisë, duhet të paraqesin dokumentet përkatëse. Për ta përfunduar procesin në fjalë në datën 5 dhjetor, kur zhvillohet dhe asambleja kombëtare, e cila zgjedh 5 antar për këshillin kombëtar, 2 nga qarku Tiranë, 1 antar nga qarku Fier, 1 nga qarku Elbasan dhe 1 nga qarku Korçë, dhe pasaj mblidhet këshilli i ri kombëtar, i cili dhe zgjedh me votim të fshehtë sipas kandidaturave presidentin dhe zëvendës presidentin.